kontratat një burimore. Nderuar kryetari kuvendit, Keku në vazhdimësi ka nënshku kontrata një burimore të negociuara që nga viti 2008. Dhe ne jemi edhe kemi qenë që të hetohen të gjithat kontratat një burimore. Këta ju referun, thar, kë është negociu dhe kontrat një burimore dhe me General Electricun. Për ata që se din, ka qenë General Electricu që e ka ndërtu stabilimentin dhe ka kushtëzimin se s'ki operator tjetër që mund bëj. Pra General Electricut për referot si një burimore. Kontratat një burimore, ne i kemi kryesisht me firma të lidhura me partinë në pushtet dhe kurdo i qesëm në mejdan ato kontrata një burimore. Tjetra është veç sa për referencë, kryetar, na nuk morëm një përgjigje nga deputeti Shala, ndërkohë që për informim të drejt, unë e zotin Haxhiu se kam